U rikthyem, shumë mirë që u rikthyem. E prej. Dhe çfarë kemi bërë tani? Shalqim, do të kemi një shalqim më të vogël, ne po e nisim nga këtu për sa i përket recetës. Ose një pjesë të shalqimit. Ose një pjesë të shalqimit. Më jemi pa grafikën të them përbërëse që duhet për sorbeton me shalqi që do bëjmë ditën e sotme si propozim të dytë për ju. Një shalqi i vogël, duhet një gotë me sheqer, një kokor limon dhe 50 gram çokoladë e coptuar. Kjo shiqiri nuk po e shoh. Ja e kam un këtu, e kam un këtu. Okej, okay, po ja tek është. Kaç duhet? Asgjë më shumë. Tani, e gjitha është teknik. Më falni. Do shikoni me vëmendje mënyrën se si do të realizohet, se produkte ose më saktë përbërës nuk kam më. Duhet ta pastrojnë nga farat Po, bostanin, është më mirë bostani, po, bostan thuaj. Me më të shëmtuar që ka. Shalqi. Po tani ç'ti bëjmë kështu e ka emrin? Jo pra. Ti ja heqim këto tani. Kështu punohet, s'kemi çfarë të bëjmë Alban. Ç'ka çfarë problemi? Ja dhe këtë dhe nuk do. A thua? Nuk në nevojë të më? Jo, jo, jo. Këtë e servi. Ose ham pastaj. A di ç'bëjun? Apo ja s'paj them atë. Po. Jo se është too much. Mhm, mirë, okay. Ndonjëherë, po e them, po e them. Ndonjëherë, ndonjëherë. Unë ha me lugë. Po, bëj edhe me lugë akullore je, Alban. Me lugë gjillë. Aha, me lugë me lugë akullore. Se ke parë sa bukur bëhet me lugë akullore? Bëhet shumë bukur, po unë për të ta pres kështu në feta edhe në kështu gjëra, edhe i futem fape, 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 fape me lugë edhe. Në fund të fundit, në fund të fundit, rezultati është i njëjtë. I njëjtë, po normal. Ndërsa në kinë hajnë... Në çfarë? Në rrugë, me feta dhe komplet kështu. Ta largojmë këtë dhe të pastrojmë pak këtu Alban tani, se nuk do na duhet. Si hanin në kinë, moj si hanin? Ullur në tretuar, paska disa kështu. Fara, e më misë, s'ka që. Du t'i heqim fara, të? Po, pa tjetër. Ne kemi marrë vetëm një thel. Thel, thot, apo jo? Po. Largove këto. Nëse ka në i term tjetër, ullur të më thoni. Një copë. Një copë. Një copë, nga, nga bostani. Do t'i jedhim sheqerin. Një gotë sheqer. Sheqer, po. E do t'a zjejmë tani. Po, do t'a zjejmë. Pa ujë, pa zje? Pa ujë, pa zje. Pa ujë, e është 80% ujë për vete, po. Po. Do t'i hedhim dhe limonin. Limonin tani, si do t'a hedhim? Limonin do t'a shtrydhur këtu brënda, këtu brënda. E kam zjerë atë lugën? Jo. Urdra. Janë këto të kursit të emergjencës. Po. Ja të kështë. Mjefton, mjefton. Ma e pak thikën të lutëm. Urdhra. Do të hedhësh direkt aty? Jo, unë them hidhe aty të ajo po. Që të marri pak valë kjo Alban. Ok, po që ka dhe limoni pas ka qenë... Të zhvilluar ato gja. Në fakt, mirë është që... Që? Tani në verë, ta konsumosh bostanin. Ta edhe më limon, duhet më? Po, një kokër komplet. Se duhet jetë pak... Jathë, shërbet, po pra. Që shërbet si aperitiv në basë ushqimit. Për tretje. Po, për tretje. Ma kalo këtu Alban, falim deri. Sorbeto ja është, sigurisht që është totalisht i ri, na mbaroi dhe letra, është totalisht i ri si produkt ose si kulturë në vendin tonë, është shumë e re. Përdoret për tretje, kur ti e ke tepruar me ushqimin, ose për ndryshim pjatash, po përgjithsisht për tretje. Po rri këtu se pastaj komplikohet gjëja, po fillova ta shpjegoj më shumë se ç'duhet, se ç'është shijesh, pra në momentin që ti do të ndryshosh shije, të kalosh ku diun nga mishi në një shije pak më të lehtë, më të fortë, që mos të përzihen shijet, po këto janë pjesë të kulinarisë edhe pjesë të restoracionit që nuk besoj që do t'i hasni, por konsumojnë për të tretur, për të tretur ushqimin. Tani, unë nuk gënjej... Po pati mbetur në një farë, pa tjetër që do t'je... Po, do t'je beqin. Unë nuk gënjej kur ju them që unë sorbeto kam përvuar kam parë, sorbeto limoni,
Sorbeto, shalqiu, ose bostani, mos me ndo që bërra lapsus se këshu është me literaturë. Po, po. është me literaturë. Jo, jo. Nuk isha parë në të njerë, nuk isha provuar në të njerë, dhe jam vërtet shumë kurios për ta parë. Po. Ilëm që të zjejte. Po, ja të marri pak një valë. Ok. Marri një valë, me sheqerin, me limonin. Po. Jo, limonin se kemi edhur. Dhe qokolata pastaj. Po. Dhe qokolata. Të duket që ke çuditshme. E po, është në recetë. Qërë të themë në të në? Sorbeto me qokolata? Po. Ta e? Jo, ty do bësh recetë. Ishtë për të pyet, jam kurios. Po. Ishtë për jam kurios. Ndërko. Ja, po, Merval, në cilën godo të shërbejmë? Ku të dëshironi ju? Në një nga këto të mëdhajat apo atë atje? Me këmba po të shtrirë. Nga ato të mëdhajat atje. Okej? Shplaj pak, Alban. Atjetër. Edhe pip kemi. Qelibar. Sa e mirë është kjo. Kush është e mirë, Alban? Tava. A, nuk e pash. Ja. Speciale. E, po, thamë pra, italianët, Alban... Italianët janë... Njësh për guzhinë. Për të gatuar... Djali im me guzhinën italiane nuk vë asë një guzhinë tjetër në botë. Jo vetëm djali ytë. Edhe këtë djali që kejë një gjithë në studio. Edhe këtë djali nuk vë asë një për para guzhinës italiane. Kur i themë unë janë këshu, mos më diskutom, thot mua mos më zem me gojë asë një tjetër, thot. Ska si, realishtë shumë afërshjeve tona. Pavarësisht që janë edhe turqi... Pjesa e jugut është afërshjeve në shje tona. Jo, jo. Jugu Italisë. Po, jugu Italisë pra. Po, jo, jo, se janë, janë. Pas e përshkum shumë në veri, shumë fari vi që jemi gati në Gjermani, ata nuk kanë ndo një... Tani të hedhe limonin, se kjo mori valë. Ndërko unë zbulojnë ndo një farë dhe e heqë. Po, shumë një. Dhe, bëj gati frullatorin. Frullatorin. Se frullim tani. Po, po. Të hedhe dhe limonin. Të hedhe dhe çokolatën. Dhe... I largojmë këto enët. Edhe... Ja, pra... Qokolatës? A, oke. E hova. Që një fara. Jo, jo. Dan nga dalë përbohet një vit, një sezon? Po. E shetë si ka ikur? Ikur sezoni Alban. Që di? Se kemi ndjerë fare. Fare. Sa receta kemi bërë. Pa fund. Pa fund. Pa fund, po t'i futemi, t'i shojmë. Nga dy receta në ditë, ma imaginojeni vetë. Pa, pa. Imaginojeni që nga shtatori i vitit të kaluar, pa pushim fare. Falim dirët njërë, se është impenjimi mavë që t'i gjesh, pastaj t'i konkretizosh. Realisht, është shumë impenjim i mavë. Një vitit të vajra se kemi dhe javën tjetër. Po. Do fillojmë të qajmë për sezonin javën tjetër. Po. T'jemi shëndosh njërë. Ajo është kryesoria. Sezonet shkojnë e vinë. Të bëjmë dhe ato pushimet. Pushimet janë shumë të rëndësishme. Shumë të rëndësishme. Karikohesh, të fillosh edhe të mendosh, të fillosh edhe të kryosh, po ke nevoj edhe pak, të heqesh mëndjen nga stresi për ditëshëm, se ore, ju kujdoni që shkollaj, është stres, nuk është da që thjesht. Ja mori valë tani. Shumë mirë. Interesante. Është veçanë si recetë, shumë veçanë. Po. Tani të kalojmë këtu. Me kujdes. Ena nuk thyhet, se është e në kujdes ti, Alban. Më të da delet. Të bëra pis, të bëra? Jo, mua jo. Mirë. Unë po e mbyllë këtë. Po, mbyllë të jatë në kujtë pasre këtë. Okej, imi okej. Tani? Tani. Do të afrullojmë. Dhe kështu si që është, do të afusim në ngrirje në frigorifer, do të alëm 2-3 orë. 2-3 orë, pastaj? Pastaj prap do të afrullojmë, kure nëzirim nga frigoriferi. Okej, po dhe është gati për të shërbyrë. Po, nuk i kam 2-3 orë. Po mirë, po jo pra, do të bëjmë në tani, hajë. Ta dinam visat. Ja, o delë, është bukë shumë shumë shumë. Ska gjë, ska gjë. Nuk ka gjë. Ska gjë, Alban. Për tani, një sekundë. Një avari e vogëlë. Sepse është bushë pak më shumë se shduhet. Do të heqim? Do të heqim pak. Jo, mu se hiqashu, ja se kam garush dhe nu.
Dhe edhe në një mjep një në një gotë ujë moj. Sa mirë. Balu ke prer. Mirë bërë se paska qenë një farë. Po. A tu nuk e ishtë dotën se po e huqë atë datë pasë? Jo, jo, se nuk e vë dotë, më. Ti si po më mjafton, si po dhe... Si o shafë. E vendosë të rektu. Po. Eshtë tjeshtë, eshtë mbushur pak më shumë. Po. Dhe prandaj... E bërë e turbo tani. E për tani që të bëjmë? Po, jo shumë mirë. Kaq? Kaq, kaq. Kaq. Tani. Shë nxehtë. Po pra, shë nxehtë. Në fakt tani, që të bëjmë servirjen, mos më lë, nese, s'ka rëndësi, s'ka rëndësi. Që duhet? Më duhet të nxirë nga frigoriferi atë të ngrirën. Po nxirëm, ne japim grafikën, ti e nxirë, po, jemi në regu. Oke, oke. Grafikën e sorbetës me shalqi ju lutem. Ti themi për bërësit, atërë, sorbetoja me shalqi që ne përbëjmë ditën e sotme, ju duhet për të realizuar një shalqi i vogël, ose një piesë varet edhe nga masa që ju duhet bëni. Duhet një gotë me sheqer, një kokër limon dhe 50 gram qokolatë të coptuar. Shalqin bostanin, që vajni si të doni, e merni dhe e prisni e pastroni nga farat, e më pas, sigurisht, e hidhni në tenxhere, i shtoni sheqer dhe e zjejni, duke i shtuar më pas edhe lëngun e limonit. Pas i keni hedhur lëngun e limonit, çfarë po bën? Çfarë po bën? Do sa i mirë. Do ngrim këtë pra. Do ta rrajmë atë të ngrirën. Po, që ta shërbim tani kjo. Po, patjetër. Një sekond. Atëherë. Sigurisht që ne kemi para përgatitur për para. Po. Se normale, nuk e kemi 3 orë që të presim në frigorifer, dhe rezultati është këtu. Po. Që e shikoni. Po. Tani çdo bëjmë, ta marrim këtë masa në cilash ngrirë, se tha Florenca, po, që pasi të ngrihet do ta rrihni prap. Po. Ne do ta hedhim aty, kaq. Po. Do ta rrahim prap. Po. Mos ta shkrim. Jo, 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 ashtu hidhe aty. Hidhe, po, kështu siç është. Them të vërtetën, që nga që ki pejative. Pse, moral, prit knej. Pse kemi ne 10 minuta ko dhe të duket impejative? 3 orë. Ku 3 orë? 3 orë, po një sorbeto. Po ne një orë kemi emisionin të gjithë. Më mire porosit në lokale dhe mirë pafshim. Ashtu, e? Kanë buaj të tjerët, pëse të vuajnë vetë? Ta atrazojmë? Edhe pak. Nëse do t'i edhe një qik nga kjo, mjaft, mjaft. Do shkri. Jo, jo. Shkri. Bëjet i mbaro pun. Ja. Mbaro pun. Oke, iqem. Heqim edhe këtë. Ne shtojmë aty. Do të sorbet... Do të shkri. Nuk shkri në Alban. Mirë. Ti merë një lukë që të mbushim gotën e tani. Moro, une kam lukën, po... Sepse duhet pak me hollë, sepse kam pipën unë aty. Ke kë? Kë ka? Kë fa? Kë kishe me? Kë kishe? O, Alban. Po kë kishe me? O, zoti madhe, zot. Pipën, pipën. Aaaa. Prandaj. Po të ratërum, be. Të beqa ka. Mund të hedhim këtu të gota tani? Të gota tani, po problemi është si të hedhim. Të marrë një hinkun? Prit, prit, prit se kam një hink. Hinkë. Hink. Mbani mund hingat. Lorenta, do ta hedhëm se kjo u shkri. Hajde, hinka, hajde. I kemi të gjitha kushtet, Alban. Për kushtet zguajmë ne. Pas ka ngellu një copë. Pas ka me këtu... tha... Kauri... Po, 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 e ka bërë. I ka bërë, ti edhim dhe pak, apo mjafton? Jo, mjafton, se kjo u bë lëng. Lëng? Tani, kush do të aprovoj këtë? Si kush do të aprovoj këtë? E pra. Më falë, Florenca, që është kjo pyeti kush do të aprovoj këtë? Pri, ti vëm dhe një... Kush me ndonë të që duhet të aprovoj këtë? Ti vëm dhe një këshu me limon aty?
apo ja? Kjo do futet në frigorifer. Sa mirë. Shumë mirë, të lungë shënduaj. Më përqyë shumë. Është shumë mirë. Më zguzë ta prek njëri. Se këshu i ndajmë. Si kur për më ndajmë, toka. Sorbeton për te shakave, sigurisht. Sorbeton e kemi realizuar dhe është shumë mirë. Dhe shumë e veçantë. Po. Është me shalqi. Më jepni edhe një herë grafikën sepse jemi drejt fundit, pastaj do nxjerrim edhe tavën për ta parë. Atëherë sorbeto me shalqi kemi realizuar si propozim të dytë. Duhet një shalqi i vogël, duhet një gotë sheqeri, duhet një kokër limon, 50 gram çokoladë të coptuar dhe sigurisht ky është rezultati këtu në këtë gotën me pips. Mund të shtoni për shembull një copë shalqi anash. Po. Ose një copë limon. Pa. Jo gjë tjetër, sepse ato janë përbërëse kryesor. Pa. Dhe e konsumoni për shefin tuaj, jo vetëm për tretje, po e konsumoni edhe për të freskuar, se është e ngrirë. Gjithë problemi i saj është që duhet të rinë ngrirje. Pa. 3 orë, minimumi. 3 orë, keni parasysh këtë. Tani, pa. Unë mendoj që tava nuk është bërë akoma. S'është bërë? Ja, s'ma merr mendja. Por ne do ta nxjerrim, për t'i treguar në ç'stadi jemi. Po. Dhe aroma ka filluar të dalë aroma. Dhe për që thëmë se si e kemi realizuar. Po. Të marrë këtë drasën. Alban? Ja të kështë. Në ndosë aty. Djathat kanë shkrirë. Po. Sigurisht që është duke shkrirë, janë futur edhe në brëndësi të përbërësve të tjerë. Dhe shikojnë, kjo është rezultat, ja, merë akoma zjarë, si të shtash flakë. Është në zjerje akoma, nuk është bërë akoma se do të pak, shumë pak punë. 10 minutash. 10 minutash. Pikërisht 10 minuta. Që unë nuk i kam. 10 minuta. 10 minuta do të do bëhet, pastaj le të marrni pak edhe ngjyrën e ardhur sipër. Dhe është përfunduar pastaj. Është një tavë shumë e mirë me vudi. Është një mënyrë, një alternativë ndryshe për të provuar e për të konsumuar gjitha salqiqet më të mira që mund të gjeni në treg që janë vudit. Po. Makarona tub të mbushura me salqiqe vudi është propozimi ynë i dytë për ditën e sotme ose i pari më saktë, po i dyti në proces pjekje. Ju duhet një pako me makarona tub. Ju duhet dy pako me salqiqe vudi. Nëse i merrni salqiqet më të vogla, jo ato treshet, që janë më të mëdha, po më të voglat mund edhe t'ju shërbejnë më shumë. 3-4 domate, 200 gram djath mozzarella, 100 gram djath grana, 2-3 thelpin hudhër, borzilok dhe krip e piper. Florenca, të lutem për anvisa që mbase mund të humbur, ta shpjegojmë se si e kemi bërë. Pa tjetër. Për të përgatitur një tavë, si kjo që bëm ne sot me salqiqe vudi dhe makarona kaneloni, na duen makaronat kaneloni, salqiqe vudi, të një madhësie që mund të futen brënda tek makaronat, na duhet djath mozzarella, parmegjano, domate të bluara në nëgjik, edhe krip, piper, edhe vaj ulliri. Pasi kemi zjerë pak, më falni, pasi kemi zjerë pak salqiqet vudi në ujë me një deg në nëgjiku, për të dhënë një aromë të këndshme, i kemi lëm pak të ftohen dhe kemi filluar të bëjmë bushjen e makaronave kaneloni, të cilat nuk i zjejmë, por ashtu si që janë. Pas i bëjmë bushjen, i shtrojmë në tavë, tavën e kemi lyer fillimisht me pak vaj ulliri, dhe ndërko, pas i kemi mbaruar të gjithë shtrimin në tavë me makarona dhe me salqiqe, kemi bluar domaten dhe i kemi hedhur brënda pak hudhra, krip, dhe i kemi hedhur si për shtresës makaronave kaneloni. Pastaj i kemi hedhur djathin grana, i kemi hedhur dhe djathin parmegjano. Kjo është një tavë speciale, ju bëft mirë, faleminderit. Absolutisht do ju bëj mirë, të njëjtën gjë të lutet Albani, ta bësh edhe për sorbeton, sepse ambisa që janë duke na ndjekur sigurisht duan të dinë gjithë procesin, se mbase e kanë humbur. Kështu që të lutem ja u shpjegojmë edhe një herë se si e kemi realizuar, se fjalët tua ngjisin më mirë sa të rast. Sorbeto, kjo që kemi këtu të përfunduar, është me shalqi. Shpesher kemi dëgjuar që sorbeto bëhet me fruta të tjera, limoni kryesori, por sot ne e kemi sjell për një variant të ri, sorbeto me shalqi. Kemi marrë shalqinin, e kemi prerë në copa, i kemi qëruar farat, e kemi vendosur në një tenxhere për të zier bashkë me sheqerin, dhe në momentin që ka marrë val, i hedhim lëngun e limonit, i hedhim edhe më të rejgjë vëmëndje në Albani që janë shalqi, o zoti ma.
Shpjegoj sorbeto. Pasi, më falni, janë visa të dashura, pasi ka marrë valë shalqini me sheqerin, i kemi hedhur limonin, i kemi hedhur copat e çokoladës, dhe i kemi lënë të marrë një valë. Sorbeton, si që kemi në tengjere, e lëmë të ftohet, e fusim në ngrirje për 2-3 orë, dhe e kalojmë në frullator. Dhe pasi e kemi kaluar në frullator, e nxjerrim, dhe vendosim në për kupat dhe gotat ku mendoni ju se do t'i shërbeni. E shoqëroj me një pip dhe është gati që ju t'a shijoni. Si që po shijon Albani shalqinin? Për ja, pra, këtu janë recetat e ditës sotme, recetat të cilat i kemi realizuar me Florencën, recetat të cilat mund t'i gjeni edhe në rrjetet tona sociale, tek APC-ja e mëngjesit, në Facebook dhe në Instagram, tek unë në Facebook dhe në Instagram, Alban Musa, tek Florenca, në Facebook e në Instagram, dhe sigurisht mund t'i gjeni. E para, në apcnews.al të shfaqura totalisht, po përveç kësaj, keni mundësi t'i shikoni të shkëputura nga programi, pra si segmentet veçanta në kanalin ton zyrtar në YouTube, që është apcnews Albania. Mjafton që të shkruani emrin e recetës dhe dalin që të gjitha dhe mund t'i realizoni edhe ju me ne, mund t'i argëtoni pse jo, sepse ne të kuzhin përveç se kemi punë, përveç se gatuaj, më japim propozime, e kemi dhe argëtim. Mundohemi sa më shumë të jetë mundur që të jemi sa më pozitive, të japim sa më shumë energji pozitive nga këkënd i studios tonë të madhe. Tani, ty të lumshin duar njerë, faleminderit Alban, dhe ty të bëftë të mirë. Faleminderit. Ne ty të shihemi të martën, po. Bashk, sepse ne, është, jo, që është sot? Jo, mëre. Që është sot? Është njëjtë sot? Po. Po pra, të premten nuk do jesh, po. As të hënën nuk do jesh. Këtë të hënë. Do shihemi të martën. Po. Sezonin e mbyllim javën e ardhshme, po se më thash të sezonin. Po, se s'po e kuptoja. Jo. Pra, bash do shihemi të martën me të tjera receta. Po. Në javën e fundit, në fakt, të emisionit të këtij sezoni të APC së mëngjesit, që të lumshin duart. Faleminderit Alban, faleminderit. Tani, ç'do bëjmë? Do bëjmë një pauzë njëherë, do shkojmë të shikojmë të gjitha ofertat që miqtë tanë që janë pjesë e programit kanë për gjithë ju, vëmendje të madhe madje, sepse janë oferta shumë të mira. Më pas, në studio, vjen një vajzë, ju e njeni shumë mirë, që është Angela Panxhi. Angela është një njohëse shumë e mirë e shëndetit, një njohëse shumë e mirë e biokozmetikës dhe një mamë e re, dhe do t'japi këshilla për të gjitha mamat që janë duke na ndjekur sot, që kanë bebe të porsalindura, pak muaj, shpesoj, nëse keni në plan të shkoni në plazh, të shkoni për pushime. Ndiqini këshillat që janë të nevojshme për të kuptuar çfarë duhet merrni me vete, ku duhet të shkoni, çfarë duhet të bëni, si duhet të ruheni, sa duhet të rini në plazh, po nëse digjet fëmia pak nga dielli, si t'ia bëni. Pra, ka shumë këshilla të cilat do ju vinë në ndihmë, do jenë jashtëzakonisht shumë të nevojshme për të gjithë ju. Kështu që na ndiqni. Reklama. Faleminderit, Florencë.